Në mbrëma mirë se erdhët në rubrikën Komenti ditës, që në fakt të dohet të ndroja, sepse për mua është tregimi ditës. Nuk komentoj, thjeshtë tregoj një ngjarje që më bën përshtypje që sipas meje është një ngjarje e rëndësishme. Për shembull, sot më ngjes më telefonuan nga një televizion privat në Tiranë, një gazetare, më bëri mesazh dhe më ftoi në fillim të isha prezente në lajmet, të isha e pranishme në lajmet e mbrëmjes. E të është komunikojmë, dhe më shpigoj që më fton të për 97-ën. Më më pyeti që a e një 97-ën a kështë që në unë, gazetare në atë ko. Dishka e tjilë. Unë në <laughs> Unë në me faktin që ajo më fton të pa e ditur fare qëfar kam për unë 97-ën, dhe pastaj, basi nuk u përgjigje shumë mirë dhe refuzova ftesën, sepse më fakt refuzoj të pyetem nga njërës që nuk njojnë, e kam parim dhe praktikisht kam filluar zdalë fare, nuk përqenë dalë flasë kur nuk më bëjmë pytje. Në e kotë, për, për këpë flasë. Darë tu, më flasë vetëm, bëjmë monolog. O dialog me njërës si më njojnë, ose monolog me vetën. Më pas të kuptova që vajza mund këtë lindur mas 97 të se në fakt nuk u prezentua, nuk e di kush ishte, ka shumë gazetarë të rinj në Shqipëri të gjithë të lindur pas 97-s, që nuk e kanë fare iden çfarë është 97-a. Unë dje kam qenë në këtë studio duke hapur në histori emisionesh rëfimet e marsit, rëfeu i dajtë beqiri njëri cili në mars të në të shtatës u aratist nga burgu me ndimin e shtetit, kupto, ishte një pilot i cili i dërguar nga shtetit cili e mori, dhe Zotë Beshiri Beqiri të regoj që kohë më pas të takoj në kushtet tjera pilotin dhe a i tha, a e ditë ti që unë kisha urdhër që ju shtatë vetan atë helikopter t'ju hitjen malin me gropa? Pastaj, sot i Beqiri të regoj dhe një të tjera nga 97-a, të cilat unë, duke që në gazetare asaj kohë, nuk i dhja, se nuk isha si të dhja, të gjithë në dim atë që kishë mundësi të dinim, dim lajme si përfajsore. Ka njërës që së dinës që. Dhe në përgjësi këtu nuk flitet. Për shumë, sot është një ditë e rëndësishme për kalon apo s'kalon për dëja. Dhe nëse kalon cila për dë, do, për e alibejt, kalon do të pabashën, apo vetë me apo përdoja e berishës, rrithe me limit e tjera e tjera. Më thënë, njërëzit si e dhe fokusuar në rutinë e politikët ditës. Askush nuk e di që ne jemi në këtë dit, se nuk kemi sa folur sa shduhet për atë dit. Lërem bë të ahetojmë. Ne kemi amnistuar në thështatën, por amnisti nuk do të thot amnezi. Duhet të kujtojmë, duhet të flasim. Unë e bëj, aqsa mundem, në këtë dritarën tonë, me ndjekësit tanë, ne jemi ne jemi mjaftushëm njërës me mëndë në kokë që duham të kuptojmë, që duham të shkojmë më thellë gjërave. Unë i kërkoj në djesë në fa gazetarës i ngrita pak zërën dhe refuzova, por thellë, thellë, jam e ndinjuar nga gazetarës që nuk kanë pikën e kuruzitetit, marim në telefon të ftojmë për intervjistën e radhës, të mpushin oraret e tyre plot me intervjista, dhe nuk duham të din fare, nuk të dëgjojnë të mos mërzitën, të mos mërzitën pasaj kur t'i zëvënsoj inteligencë artificiale. Një nga profesionet që inteligencë artificiale mund të bëjë shumë mirë për t'a zëvënsuar me njerë për këto 5 vitet e arshme, është gazetaria, se kjo është gazetari pa tru, gazetari robotësh, të cilët nuk din dhe nuk duan të din. Vetëm telefonin, alo, ajde, të, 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 ku t'a atërgoj makinën dhe mbaroj puna, ku të, të qoj makinën kjo është robotike. E po atëherë mos u përzisni robotët do të zëvendësojnë denjësisht. Po dhe një robot po ta pyesësh për marsin e 97-s, po futesh të futesh te inteligjenca artificiale dhe ta bësh këtë pyetje do marrësh më shumë informacion. Siguroj. Ndërsa për mua po the rutina xhunga do gjesh 10ra, qindra, mira artikuj te koha jon. Un kam qenë jo njëra prej gazetarëve, un isha e vetmja gazetare e cila ka shëtitur gjithë Shqiprin, nëse mund të quet shëtitja jo, e ase koha. Tani duhet budallik, ti jam sinqert. Tani nuk do e bëja kur. E kam bërë, ishte mosha, ishin të gjitha, nuk e di pse e bëra, ishte ishte idealizmi, ishte besimi, ishte koha jon vet, ishte Nikol Mesi. Nuk e di, ishin të gjitha bash këta njerëz që më ishte grupi, grupi që më shoqëronte. Unë shoqërohesha gjithmonë nga të njëjtët njerëz, kisha uh, Genti Shkullakun, është tani një riu që i marim foto të lësa asë, është datori lësa asë të vetme, me të agjensi fotografike në Shqipëri që nga shpërëndan foto dhe video, nuk mund të mos si ishte agenti. Atko agenti ishte fotografi ko ajon dhe ne shkonim bashkë. Me të njëtën makinë, ishte balozi, këshu kishte emrin shoferi unë, balozi quaj, uaj, ne kemi shkuar në të gjithë Shqipërinë, ne kemi parë të merë. Unë kam shumë për të treguar, por nuk ka ko, asë as, nuk gjesë, Realisht, unë nuk gjejë uh, nuk gjej mundësin për të treguar të gjithën. E kam treguar në një libër, është të ana, shumë pak, shumë pak nga ato gjëra, gjëra të boglet, në të shtatës, këtu nuk është asë gjithë. Ga qëfar unë kam parë si gazetare, e kam bërë, kjo ka qënë e mirë dhe e drejtë, unë kam shkryuar atë që kam parë, unë nuk kam gënyër dhe atere, dhe për këtë duat të siguroj gjithë do këndë, nuk, nuk më të qonë të mua Nikol dhe më thoshtë tani do shkryuar shkëtë, ata prisnin që unë vija, unë u thoja në mëngjes, unë gjenti dhe balozi, nisëshmë mëngjes nga Tirana dhe venim në Cërik. Në Cërik, nuk e dinim ku ishte, nga tronim rrugën, se atere nuk ishte me tabela, me oazë dhe agroturizmi, atere ishte shkretë të tirë, shkretë të tirë gëzhojash, e vetë me a gjithë që ditë ako e rrugës ishte njërës të armatosur. Fati ishte që e, ata nuk për njënin, nuk ishte njështë njënin, nuk, nuk sharë odina gjunga e koson, po fotografin nuk ta njifte kush, ne nuk punoni me fotografi, por unë isha, kisha bejgjën, në vend të kësaj varës së trash tani, kisha një beç, isha Rudina Xhunga e Kosovës. Ne shkonim aty ku nuk shkonte askush, mbesoni, nuk ka qen asnjë gazetar shqiptar, asnjë fotograf shqiptar, ne ishim të vetme, dy të marr me balozin tre, Të tjerët të ishin të gjithë huaj. Një ditë madje duke bërë llogaritme ndonim që mirë këta të huaj, sepse takonin më pas erë gazetar të huaj të BBC-s apo korrespondenta agjencive të huaja të Reuters, të Zrit Amerikës, të BBC-s ishin kuda, ishin gastar të nderuar tas sekoj që janë edhe tani një pjesë. Dhe kur ata na pyesnin, po ju çfarë dieta shkeni në këto shërbime me rrezik në kokë. Edhe unë i thosha që në rast të del mirë shkrimi, un paguam 500 lekë të reja nga Nikol Lesi. <të> A duro vinë për të qeshur. Do të thonë mëra 5000 lekë për atë rrezikun e kokës, por nuk e bëja për lekët. Realisht, nuk do ta bëja më mirë po të më jepet diet. Unë e bëja sepse isha gazetare. Isha thellësish gazetare, kam qenë gazetare, nuk e di gazetare, o lindë o nuk lindë, isha gazetare, isha kokristur pa tjetër, isha ere pa tjetër, isha e qmëndur pa tjetër, Ishi, ishim, duhet të thënë, se si isha me agentin, por uh, nuk bëjë kjo për para, kjo bëjë për pasion, pasion gazetarie, dhe ka qenë koha që kam johur Shqipërinë më mirë, nuk përsëritet majo ka. Dhe përndaj, kur ajo daj sot në mori, më tha, që qënë gazetarë në thështatën, dhe ndërkohë po më fëton të për në thështatën, unë plasa, plasa, nuk dija që farë të thosha, se nuk ja thosha do të të gjitha. Dhe cilat, nëse nuk i di dhe është e mirë kuptuar, ajo ka lindur mes në thështatën, hape dreqa të arkiv medje. Ka një arkiv të madhe bibliotekë në komptare. Mos më thoni nuk ka bibliotekë komptare, shkrimet si dhe në thështatës i keni të gjitha të Mund të krasoni gazetat, mund të shikoni, por ju e dini shumë mirë, qëfar shkruat atje. Në qofë se ti le zonë emërin tim në 97-ën, do le Vlorën në 97-ën, do le zosh në 97-ës, do le Lazaratin në 98-ës, do le tepelenën. Janë të gjitha shkrimet, por ajo që më ka ngellur më shumë në mëndje, ka qënë dhe fakti i cëriku, cëriku përshka kësa aty ishte e sa pëndodhur, kam parë për të parë, jo vetëm ata që qëllonjë, që ata ishën ku do, ata në shëqëronin nga do, ata ishën gjithandej, po kam parë aty të vdekurit, njerëzit që ata kishin vdekur gjallë, njerëzit e shërbimit informativ shtetror, njerëzit e policisë së shtetit, të vrar. Aty kam më besoni, të punosh në një gazetë e cila është opozitare, në një farë mënyrë un kam punuar gjithmonë në gazeta opozitare. Kjo ka qenë një prej arsyeve që ti formsohesh, formsohesh rrugës sado, je majta, po e majt apo e djathtë vendi punës ty të të formson. Dhe un kam punuar në gazeta të majta. Ko e unë nuk ishte e majt në atë ko, por ishte përfajsuse e opozitës e kohës, po e opozitës qytetare të kohës. Ajo që dija unë të pakta, nuk e di unë që bëndë të Nikol ajo që shikoja unë që bëndë të Nikol ishte kjo. Ajo nuk më thoshte shko dhe shkruaj këtë, ajo më thoshte shko dhe shkruaj që shikon. Unë shkoja, këthejësha dhe shkruaja. Në cërik, unë nuk di se u këtheva i gjallë. Një traume madhe, një traume madhe, tani unë, i thash një gazetari një dit të lutem shko dhe a i tha që nuk ishte i vrari, ishte i vdekur, dhe vetëm se e pa trupin e mbulluar me qarqaf, nuk u bë gazetarë gjithë ditën, nuk u bë njëri gjithë ditën, nuk ishte të tërkos dondët vilte, u bë keqë. Unë i pashtë të shkrumbuar e ta trupa, ishin aty, ma ty u afrova njëri për trupave, se për të pashtë një letër, e mora, ishte fotografia e fëmijës, nuk e aroj kur, e kam shkruar ma, di kështu e kam shkruar, që kush do i shpegoj kësa e fëmije avran baban vita më vonë, kushtu do i shpegoj, Edhe unë nuk di se ja kanë shpjeguar. Me siguri ja kanë shpjeguar me urrëtit, a vrau PS-ja. Me siguri kështu do ja kanë thënë. Në fakt nuk ishte PS-ja dhe PD-ja, ishte një shpënduri kolektive. Për cilën nuk mbajti askush përgjegjësi. Për, për cilën njerëzit që ishin në pushtet atë kohë i ke akoma duke kërkuar vulën. Dhe tani hajde më thoni ju mua që do ketë njerëz që do në 97-ën, çfarë ju ka ndodhur? Si ta rrofejnë ata? Ku njerëzit janë përsëri aty? Kan frikë përsëri kanë ikur, s'duan të adin më njerëzit që shpëtuan gjallë në atë ko. Nuk e ti, po se keni të gjuar i dhe të beqirin, unë e të gjova dhe edhe pse e kam të reguar në të shtatën, unë u të merova po njësoj duke të gjuar i dhe të beqirin dje, i cili dim shumë se unë. Dim shumë se unë se ka qenë në burg, dim shumë se unë se ka qenë politik. Unë isha gazetare e faqeve të kulturës, e cila pati, pati Ishte një moment boshllëku ose një moment kur çuna ata se kohë, rinin në Rogner dhe diskutonin për të ardhmen e luftës. Kështu diskutojnë pra burrat, meqense jemi një ditë pas 9 Marsit. Burrat rinë të diskutojnë për të ardhmen e luftës. Gratë shkojnë të rregojnë luftën. Unë isha një grua e marr, mendoj, për derisa nuk kisha asnjë lloj ideje se çfarë mund të më ndodhte. Fare, fare, unë nuk e njeha të keqë, nuk e kuptoja dhe shkoja si e marr në çdo qytet. Dhe fotografonim, xhironim dhe kur vija Përveç se marr, duhet të kem qenë shumë e mirë, Për dhe sa kur vija, nuk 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 e njeha dot, nuk e njeha. Un kisha të njëjtin dhëmshuri për njerëzit. Sepse mendoja që ata në atë moment ajo ishte një çmenduri kolektive që një ditë do shpjegohej sepse nuk i gjeja dot kuptimin. Un nuk i gjeja dot kuptimin. Në të gjithë nuk e gjejmë dot kuptimin në po do të po kjo s'do të thotë që ne nuk kemi detyrim për ta treguar në të shtatën. Të gjithë në mënyrën e vet, të gjithë kanë ngjarje, të gjithë kanë histori për në të Pra ndaj them, amnisti mund të ketë, po kusha me ndosë i këta amnistin, a i që e bëri? Se në fakt, Berisha ishte president, ishte, ishte njëri u gjithë pushtetëshëm. Baroj dhe i vuri kryqin, tha, ne do falim, ne do amnistojmë. Si po amnistojmë ne, kë po amnistojmë ne këshu? Si? Njërëzit që vranë vajza? Njërëzit që i prostituan vajza? Njërëzit që vranë djemë? Njërëzit që apën depët, Njërëzit që katruan shtetin? Njërëzit që dërmuan shtetin? Si o amnistojnë këta me një laps? Si? Okej, okay, basë nuk doni amnistie, është, juridike, poj, do kthejni, të riktheheni asaj amnestie, është çështje juridike, po i sori s'do i ktheheni. Dhe njerëzit duhet t'rregojnë. Në qoftë se Idait Beçiri i ka thënë piloti, un kisha urdhër të dhëjën mali me gropa, ku është ky piloti? Ku është tani? Është këtu, tha Idait Beçiri. Mund të flasë piloti, a duhet të flasë piloti? A duhet të tregojnë ata njerëz për urdhrat? Un kam pasur duke qenë gazetare asaj kohe, duke e njohur atë ko, po por them gjithsesi në sipërfaqe, sepse ëm um, unë njoha të renin, por urdrat i e peshin në vëndet tjera. Unë nuk isha atje ku i e peshin urdrat. Unë isha aty ku ndodhën dhe në pasojat. Unë tregoja pasojat. E një Shqipërije të shkatruar. Dhe më besoni, nuk kam par kur të merë si atë ka. Në thënë, unë jam vet një njeri i traumatizuar nga 97. të shtata. Nuk, nuk, nuk mund të haroj. Nuk mund të haroj 97. të shtata. Shte pa mundur. Si mund të haroj faktin që nisë shanë mëngjes për në tepelenë, me, me, kam qenë makine në eroj dhe që rrugën e bëja futur në ulesha, në, në nuk shasë e dile, po isha për tokë, sepse kështu më thoshte, ma mën si e mënë tani gazetarët e eroj që më thanë, ti do rrishu se isha e vetja vajzë, dhe nuk duhet të shojnë vajza në makinë, rri ullur. Ishte një terror, për gjithë ju që keni dhe thjesht thjeshtë do një të aroni, dhe mirë bëni, gjithë duham të pastrojmë kujtesën nga, nga gjarit e këqia, por ama, ato të rikëthejnë nëse nuk flasin për to. Do shta psikologët e shpegojnë më mirë, pastrimi i vjen nga rëfimi, nuk vjen nga ndrydhja. Këshu që ka njërës që kam për të treguar. Ka njërës i zinës, i din. që zinë asgjë, gjë, mirë për një të dinë. Gazetarja që më pyti e mua asot është e pafajshme për shkak se nuk do të nuk nuk ka si di se ka lind mbas në 37s, nuk, nuk e di as, nuk e di kush ishte, por mendoj, për nuk e kishte iden. Por ka faj që do të jetë gazetare dhe zdi historinë e vendit. Nga ana tjetër, ku është e shkruar historia e vëndit? Se ta shkruar është në gazeta, nuk është histori. A ka tekste historisë ku flitat për në të shtata, Nuk e kam i denë, unë djekë, nuk e kam ndjekur së fundmi, dhe më thënë, historinë e Shqipërisë që ashtuar. Me siguri, në historinë Shqipëris e Shqipërisë është heqër e akoa e përpërshës që bëhe dikur, po urojtë e të heqër dhe koa e përdës, sepse ju e dini që në kohën e përdës të u indoktrinua historia, Dhe tani nuk e di, tani ka një moment që nuk ta, nuk ka i ndoktrinim, për shkak edhe të faktit që vetë kërë ministri nuk ka një ideologjit majtë, dhe nuk besoj se kërkon të shkruat një histori, po ama diçka duhet shkruat. Shkruat për 97-ën duhet ta di. E duhet ta di vërtet. Jam unë që s'di tani. A shkruat për 97-ën? Sepse më bëri përshtypje isha për Nën Terezën në një pavion të muzeut komtar, dhe muzeu ishte si që ishte bërë në kone Berishës, kur dënë Tereza për e të parë në Shqipri të kojë Berisha, zotin Berisha, dhe pas e që këmë tutje terori, pavion i terori komunist. Ora, a ka njërë si ka njëtu në komunizëm, po në dhe shtatë, në ka ndotë në njënjën këtë vënd. Kjo pra është abdetimi i i sërisë, i muzeumeve, i njarjeve, që të mos i themur nëse gazetarës i nuk digjoti, nuk digjoti di se s'ka ku ta ledzoj, s'ka ku ta shoj. Kjo është fakti, që ne nuk ne përtojmë të tregojmë historinë. Ne kemi aq ngjarje sa jemi të fokusuar, por dhe ngjarje për ditë fokusohemi te ato dhe historia është e haruar. Madje unë jam e sigurt që njerëzit mendojnë, e çfarë që kanë ne do flasim 97-të. Ne tani se kemi pun, Tani i kanë fyrë kjarën, i kanë bërë një, një, një kolash të gabuar, a keni parë sa një ndinjuar vipat në Shqipëri. Kjarës nuk i kanë dhënë atë që meritoni, i kanë fyrë duke i lezuar në portale gjëra që ajo nuk i meritoni, i thënë gjëra tjera. Qa bëni tani do mërë 97 -tër. Të drejt keni. Të drejt keni. Por unë flasë për ata që kanë veshë dhe sy. Dhe gjithë kanë, po jo dhe gjithë i përdorin. Ata e dinë rëndësin edhe detyrimin dhe përgjesin që kenda i për ta treguar, për ta analizuar dhe për ta hetuar. Uh, unë e më gazetarë, Unë nuk jam historiane, unë nuk jam politikane, unë nuk jam antare asë një bordi, ta asë një kohë, asë njerë nuk kam qënë në fakt, kur, asë njerë, në shdo, në shdo loj partije sa erë që kanë ndryshuar, drushuar, unë nuk jam përzirë në këto bordet, ku zakonisht njerëzit ven për të ndikuar në ndryshimin e vëndit dhe për të ndikuar edhe në ndryshimin e financave të tyre. Unë e munduar që ta bëj këtë vetë në mënyrat e mija personale, duke treguar një histori, duke ftuar njerëz të tregojnë histori dhe duke mësuar njerëz se si të bëjnë tregimin e historisë, të bëjnë intervista, të bëjnë komente, të bëjnë reportazhe, duke hapur një dritare njerëzve që kanë dëshirë për ajër për ajër, të ajrosim njërë pasere, të ajrosim mëndjen, të ajërosim portretin, të ajrosim zemrën, të ajrosim gjakun, të ajrosim gjithë shka edhe. Të kuptojmë që nuk shvillohesh, por nuk e ktheve kokën dhe njërë për të kuptuar qëfar ka ndodhurë dhe për të kuptuar uh, qëfar i fshehim vetës ne, qëfar i fshehim vetës ne, qëfar nuk duham të atregojmë, qëfar duham të harojmë, nuk bëhet ndryshe, nuk bëhet ndryshe. Ndryshe në ripërsëritet, gjithë shka është një risiklime dhe që pastaj, pastaj fillon në i sheri absurd dhe harbut në rritët sociale, e ka bërë pësëja, e ka bërë pëdëja. Po vërë e mëndje në punë, duhet të vëmë mëndje në punë duhet pa tjetër, por parë se ta avëm mëndi në punë, dikush duhet ta tregoj. Dhe ne këtë bëjmë, këtu në dritare kemi njësur rëfime dhe në të shtatës. Nuk e bëjmë se ka zgjede lokale, ju e në shumë mirë që zgjede lokale nuk ndikojnë, nuk ndikojnë në të shtata, nuk ndikua në 2005 në, në zgjede të përgjithshme, nuk ka lidhje fare. Në 2005 në dodi në të shtata dhe bërësha e mori për shtetin, s'ka lidhje fare, nuk ka lidhje fare. Nuk e bëjmë për zgjede, është komplet pa, pa dignitet të bësh për zgjede. E bëjmë për historinë, historin që ka nevoj të update të ketë përsëri, të ketë informacion në dur, të ketë informacion në dur, të marri në mënyrë normale informacioni, që pasaj duke pasur informacion, të, të kesh edhe me ndim kritik. Kjo është, sepse unë e di që tani marrim libra të gachëm, i përkëthejmë edhe i bëjmë njerëzit, po i bëjmë ne njerëzit robot, fëmijët robot. Fëmijët duke të adhimi historinë shqipërisë, që kur ka njësur dheri sa jemi në vazhdim. E mira, ashtë, dhe për këtë dhe për fëmijët, flasë për adolescentët, flasë për të rindë, flasë për gazetarët, nuk e din gazetarët. Mua me thonë të gjithë këtu, kër flasë për në të shtatë, në rinjë shusit dhe latë arisur. <gjë> për që ashtë duke folur, nuk arin të abesojnë. Gjithës e si, ne duhet të flasim. Kush di, është iftuar të tregoj, më shumë këne Dhe kush do të di, mund bëj pytje. Pra janë dhe këto tregime, komente. Janë pikërish për të reguar qëfar të dim dhe qëfar duham të themi. Kjo ndodhë në dritare, kjo ndodhë në rutina gjunga, kjo ndodhë në kanale tonat komunikimit që janë online. Kjo është shumë rëndësishme. Nuk janë televizion, përshkak se edhe ju e keni jetën më frenetike dhe ju tani mërni në celular me vete dhe direkt aty e kërkoni informacionin. Nuk përsoj se keni kohët përris një orën 7.30 ma pa orën 8 për par lajmet e ditës se tashme ju i dinit gjitha. Kështu që dhe ne prandaj me të fokusuar në në celular. Aty ju themi subscribe dritare televizion, subscribe rutina xhunga, dërgoj një koment, dërgoj në PayPal një ndihmë, dërgoj një mesazh, dërgoj një propozim. Na ndihmo, ti jemi shumë, ti jemi më të fortë edhe na ndihmo të fokusohemi drejt mirës. Kjo ka rëndësi. Sa më shumë të ketë dritare që i hapen të mirës, aq më të mirë do bëhemi. Kjo është pak po e sigurt. Faleminderit.